Përshëndetje, këtu jemi me nxënës të Olimpiadës, që janë klasat e vogla, klasë parë ose e tretë. Edhe këtu kemi Kamila, kemi Elodin, kemi Çelsin, Nadia që është nga Progradec, që është nga Tirana, Raila që është nga Berati, Pasharaj, edhe Daniel Babarusa nga Durrësi. Neve e kemi mbaruar tezën në Olimpiadës, edhe tani do të klasim për një temë që ka të bëjë me respektin që ne kemi për të tjerë dhe se si e tregojmë atë. Respektin si e kemi për të afërmit tanë, po edhe për ata që nuk janë të afërmit tanë, pra që nuk janë pjesëtar të familjes tonë. Për ta përcaktuar këtë temë, ne u nisëm nga një vjersh që e ka klasa e parë, vjersha që e të skjaruar më i valbonë edhe do të të gjënë nga Çelsi. Të shkojnë. Mos pas të rrëtë, a mos për aso këti, që arru arru vërbon, që arru që u këtëve si meri, të përbon e pëzuar, asë i qësë kishë arru arru, po kur i ka unë si tova, ju shërru ka për që afova. Pa, shumë. Pa, kjo është vjesha që ka arru arru majhë balbona. Juve të qëfar me ndoni për balbona? Që kur unë zituar për të shkon dhe për në shkoll, ka haruar tjetë të dashurin nënës. Po, ka haruar tjetë të dashurin nënës. Këtë Kamila që më ndonë? Po? Kamila, si e shpreti dashurin për njëzit e tur të afrë? Të shpisë. Si e shpreti? Po, Çelsi? Mere të mikrofonë. Si e shpreti të dashurin për njerëzit të tu tafë? Që e të tua vëta. Po, po si e shpreti? Mirë, të shkojmë ke nga klasa e tretë? Po, më dhe. Mirë. Ne kemi parasysh respektin për më të afërmi. Po, kur dhe fjallë për njëzit të shpisë, me të kuptojmë që është shumë e dukshme që neve duhet të duham prindrit, dhejzit, motra, pushrin dhe kështu më radhë. Por, pastaj dhe pak ma e vështirë, kur ne shkojmë në klasa, në shkolla, me njerës të tjerë, që ndoshta nuk janë edhe shok të klasës, edhe dhëmre që në midisin tonë, rrëtë e qarë, mund dhe të kush të dajt i pa dukshëm, me kuptimin që askush se ka mëndjen të ka i, harrohet nga të tjerë. Juve që me ndoni, Nadia, për këto njerë, si duhet të bëjnë e padukshëm apo, si duhet të bëjnë e që ata mos të ndijen të padukshëm, ja kështë këtë gjatë. Ne duhet i respektojmë ata. Për shumë, që farë duhet bëjmë, të bëjmë gjera konkrete. Që me ndoni? Që të luajmë ata, ti përgjapojmë. Të pyresin si janë. Të pyesim se në si janë edhe gjatë tjera. Po, Rajla, që me ndonë ti? Më ndonë se nuk duhet ti flasë në atyre, mos të dilë një njërës kotë. Po, Daniel? Unë mendoj që ne duhet ti respektojmë, për shembull që në qofë se jemi në një mjedis shkollor, për shembull kur të vinë ti përshëndesim dhe të pyesim si ja kishin kaluar në qokë se kishin qenë në ndonjë vend të bukur, por edhe për gjyra të tjera, në qëpar dhe loj me disi që të jetë. Po, në njerëzit që keni afer juve, sigurisht e daloni që disa duket si kur e kanë talent të respektuar, dhe dhe në janë më të respektuar që sa të tjerë. Këtë të mëdhen të kanë tjarë, juve keni në një kështu që është shumë i veçant për të respektuar të tjerë, nga të mëdhen, ju kërtoj. Rajna? Këtë, kushës? Ti, Nadia, këtë këtë? Daniel? Unë s'ka. Doj, një personit cili i respektojnë të tjerët më shumë, që ti e shikon, o e ti e dënë kazën gjyshi, ose gjagjaj, ose... Ta? Ta. Jo, e kështë pjare për ata të tjerët?
Aproape microfon. Familia limite respectăm tot. Bine, nu doar pentru tine, pentru casa mea.